Ky është Ahmet Sulejmani, një fermer fshati Muriçani njësi Sana Amalit në bashkin Shkodër, i cili ka blerë thasët me plehra kimik për udhint, por i ka ndalë të përzierra me gurë. Fermeri thotë se këto plehra kimik që janë të importuara nuk kontrollohen nga institucionet përgjegjëse duke krijuar problem për të mbjellat e tyre. Pse janë këtë lloj kimikatash kaq të dobta, si janë efektive, si japin efektivitetin e tyre, më ka bën për shtypje, ky lloj model plehit, 50% është gorë. Çfarë rezultati jep kën tok? Kur unë kam marr, e kam futur në ujë, shkrihet në ujë, gurë të rinë sipër. Ju i patë edhe vetë. Këtë ishte i bëm gurë, me të tanë që është 50-50, sëmë se gaboj, e shafë diçka si ma lërgë se njërzit ka nevojë për këta lloj plehnash, të cilët ta importohen, nuk prodhohen në tonë vend, ne nuk dim se qa marim dhe qa i hedhim tokës. Atëhe ju me dhe që ishtroni pytit atje pëse janë këta pesticide, pëse janë këta kimikate, pëse janë këta. Po unë e marë për ullin, sepse ullini do një fia azot ma tepara, kuptan. Qa fiton pema me ata loj gush atë që ne i blemi mjë sa lën kilin. Duhet të di, të ketë një specialist mirë fillë që ai paguhet për instancë rëshëtunë dhe të nashë sjerojnë që duhet të këtë gurë këtu. Fermeri kërkon që këto produkte që futen në Shqipëri nga jashtë të kontrollohen në mënyrë që të mos dëmtohen ullishtet apo të mbjellat të tjera që kanë nevojë për plehra kimik. Kërkesa jame është që nuk ka kontrole limite të mira që ta kontrollojë imësisht këtë produkt që futet nga jashtë, qoftë edhe nëse ka dhe prodhime vendit. Por ky vjen nga jashtë, e merr farmacisti. Atëherë kam edhe një problem tjetër. Ne shkoha së përkatjeve për quhet paradimnore këta në kuptimin e fjallës, para pranverore si quhen. Tash ullini ka nevoj për i së përkatje, agrumet përgjësi ka nevoj për së përkatje. Êshtë një loj plehit tjetër, aja quhet past, është, po themi, është gurë kalit i kombinum kështu, kuptën. Mirë po, pse mu farmacisti ku shkoja marro një kilogram, shkojnë aty 100 litra. Uj, ti ke me ba, këtë solucion. Kur e spekas ma t'ilaci, është një loj insektit aty, insekt, aji është i vdekur të shi duhet, po aji shikoj që si e perfekt. Pra na im thëtë mua i farmacisti që ti kërkohat 100 litra, po ti keme e bo me 70 me 80. Këtu, a është dishim? Në këtë situatë ndodhen edhe shumë fermer të tjerë në Shkodër të cilët hasen me produkte bujësie dhe blektorie të cilat janë të një cilësie të dobët.